trofle, pavez, të shpejta dhe tepër të lehta për t'i përgatitur. Kreçka duhet të bëjmë është fillimisht qumështin, ujin, sheqerin, kripën, vajen, pak miell dhe majën e bukës t'i bëjmë së bashku e përzijem derisa maja të aktivizohet, pastaj hedhim miellin dhe e lëm brumin që të pushoj. Pasi brumit të ketë pushuar, e ndajmë në kulesh të vegjel, mendimin e holluesës e hapim petën dhe mendimin e gotës i bëjmë format, i pjekim në vaj të parandror dhe janë gati, ju përfshin mirë nëse i përgadesni.